Kishim marrë për 3 pikë, u mundumë për të marrë 3 pikë, ishim shumë afër, por futbolli i tillë është. Nuk është hera parë. Djemë dominuan në lojë. Ne më thonë se në lojën e djemëve, çarkovim topin, raste të mira, dalje të rrjellshme në sul. Luftë kishte karakter, kishte ekipi, gjaja ndoshta që ishte determinante, ndoshta ishte edhe kupja penaltisë, një farë mënyrë që i dha një ngjërrsh ekipit, jo vetëm Reginaldit, por në përgjithësi ekip. Unë e kuptoj sportistin, ka një ngjërrsh momental për javsh, që nuk po delte goli, është një lojtar i cili ka ekzekutuar penaltitë, ka shënuar gjithherë, e sidomos në këto momente kur një sulmues, sidomos sulmues ka ngjërrsh. Për sa i përket shënimit golit, ishte momenti ideal për të zhbllokuar nëpërmjet penaltisë, megjithatë janë pjesë të cilat ndodhin në futboll, kanë ndodhur lojtarëve më të mëdhej edhe për